Stacioni policor në Kustivar rezulton të jetë shumë efikas në aspekt të zbatimit të masave përsa i përket balafaqimit me situatën e krijuar pas depërtimit të koronavirusit në vendin ton. Kështu deklaroi zëvendës ministri i punëve të brendshme Agim Nuhiu pas vizitës që ja bëri sot stacionit policor në Kustivar. Ai nënvizoi se në këtë territor deri më tani janë regjistruar 4 flet paraqitje penale ndaj 4 personave që nuk i kanë respektuar rekomandimet e qeverisë. Nuhiu gjithashtu njoftoi se gjatë ditës së sotme nga policia po shqyrtohet edhe deklarata e pacientes së parë të konfirmuar me koronavirus në Gustivar dhe nëse ka bazë për vepër penale apo përgjegjësi tjetër, do të ndërmeren masat konform ligjit. Ne erdhëm për takim puni për shkëmbyer informacionin me kryeshefin e organit për punë të mbrendshme dhe komandantin e stacionit me kompetencat përgjithshme këtu në Gustivar dhe udhëheci tjerë të shërbimeve. Sigurisht për të parë se si shkojnë punët për të ballafaquar me situatën e fundit me virusin korona, dhe dua të them që policia ka ndërmarrë të gjitha masat këtu në Gostivar, mund të them se është një ndër strukturat e policisë që në mënyrë të shpejtë, të koordinuar dhe efikase po ballafaqohet me këtë situatë në aspektin e punëve të policisë. Opinioni është informuar se kemi 4 flet paraqitje penale drejtuar ndaj 3 pronarve për mos respektim të objekteve, për mos respektim të masave të fundit të qeverisë dhe një flet paraqitje penale kundër një qytetari i cili nuk ka respektuar urdhrat për vetizolim. Do dua të them që kemi kërkuar prej kolegëve dhe më në mënyrë më të fortë, më të rrept të zbatojnë masat institucionale, por edhe ata të cilët do të vlerësojnë aty për aty ad hoc që do të na paraqiten gjatë ballafaqimit me situatën e fundit. Do dua po ashtu të them për opinionin e qytetit të Gostivarit dhe më gjërë. Deklarata e qytetarës tani më të konfirmuar me virusin korona po shqyrtohet nga shërbimet e policisë e Gostivarit. Në qoftë se do të shikohet se ka lëshime për katësish konsumim të veprës së saktuar penale ose përgjegjësi tjetër, ajo nga ne policisë dhe do të ndërmeret. Ai përsëriti apelin që qytetarët të reduktojnë lëvizjet e patjetërsueshme në rrugë, ndërsa në rast kur do të konstatohen grup njerëzish prej më shumë se 5 personash, do të ballafaqohen me reagimin e policisë. Apeli jonë është që të shmangen komunikimit dhe frekuentimit në hapësirat publike, po ashtu me kolegët këtu në organin e punëve të mbrendshme në Gostivar e shqyrtuam edhe këtë situatë. Qytetarët të cilët do të lëvizin në grupe më shumë se 5 qytetarë, ata edhe do të ballafaqohen me reagimin e policisë. Ndërkaq që gjatë 5 ditëve të fundit, 147 persona nga rajoni i Gostivarit kanë nënshkruar deklaratë për vetizolim, pasi janë kthyer nga vendet me rrezik nga koronavirusi. Ata janë të detyruar që 14 ditë të qëndrojnë të izoluar në shtëpitë e tyre, vetëm për shkak se kanë ardhur nga vendet me rrezik nga pandemia që ka kapluar botën.